një numër relativisht shumë, shumë i lartë në raport me ditët paraardhëse, ndërkohë që vetë shërbimi epidemiologjik ka të pamundur për të mbuluar të gjithë territorin për vetë faktin se ka shumë pak tampon në dispozicion për të kryer testimet e nevojshme. Sipas burimeve nga shërbimi epidemiologjik këtu në Durrës, ata përvetojnë për gjatë 24 orëve rreth 30 deri në 40 tampon në ditë, ndërkohë që këto tampon sipas tyre nuk arrin që të mbulojnë të gjithë zonën dhe personat e prekur nga COVID-19. Pasi një pjesë e mirë e këtyre tamponëve shkojnë drejt për drejt në tek personat të cilët janë për ritestim, ndërkohë që pjesa tjetër që ngelet kryen tamponet e personave të cilët shfaqin simptomat të COVID-19 në juli. E kuptoj. Janë 653 rastet aktiv në Durrës aktualisht me koronavirus, është qarku i dytë pas Tiranës për numrin më të lartë të të prekurve me koronavirus. Si duket situata në përditshmëri? Të paktën në këto ditë që duket se kemi edhe një shtim të masave dhe të rregullave për të mbrojtur, sa po respektohen? Në fakt, ishte vetëm dita e parë, dita e njëjtë, kur ishte edhe starti, le të themi, i rregullave të reja të vendosura nga autoritetet të shëndetësore. E njëjta dhe e premtja funksionuan shumë mirë, ndërkohë që përgjatë ditës së shtunë, të diel dhe sot ditën e hënë, shoh që ka një neglizhencë, le të themi, totale të qytetarëve dursak, të cilët nuk po i respektojnë masat e përcaktuar nga autoritetet shëndetësore ashtu si duhet. Ndërkohë që ditën e njëjtë dhe ditën e premte në rrugicat apo në qendër të qytetit të Durrësit i shikohet të gjithë njerëzit të maskuar, ndërkohë që sot dhe dje apo edhe pardje për gjatë fundjavës, le të themi, pati një neglizhencë totale. Edhe sot për gjatë një vëzhgimi që kryen për gjatë orëve të para të paradites, pam që një në tre, katër persona ishte i maskuar, ndërsa pjesa tjetër nuk i respektuar ashtu si duhet masat e vendosura nga Ministria Shëndetësisë. E kuptoj, Leo... Pra, po kjo nuk na çon kërkund, Juli, pasi duhet të... Leo, jo, edhe një pyetje, meqense Durrësi ka qenë gjithashtu edhe qyteti madje, një nga qytetet ku ka patur shumë të prekur brenda, infeksion brenda institucionave. Si është situata nëpër institucione aktualisht? Ka institucione që punojnë me staf të reduktuar apo ka masa shtesë, higjienizim të ambienteve të tjera si këto? Në fakt në institucionet kryesore të qytetit të Durrësit atje ku edhe më herët janë ka patur persona të prekur me COVID-19, duke sigur masat të respektohen pak më shumë dhe ka një, le të themi, një kujdes më të shtuar, qoftë përsa i përket disinfektimit të ambienteve, apo edhe vetë rregullave të punonjësve të cilët i respektohen kur janë në detyrë, kur janë administratë. Ndërkohë që pjesa tjetër, Juli, është një problem më vete, pavarësisht se nuk ka institucionin le temi të mbyllur në qytetin e Durrësit, por si pas burimeve nga shërbimi epidemiologjik, ka persona të prekur thuajse në çdo institucion shtetëror. Por nuk ka arritur dhe në atë fazën finalin le temi kur edhe mbyllen këto institucione që nuk shërbejnë më për komunitetin. Dhe në këto momente jemi në një fazë le temi normale, por nëse vazhdojmë me këto ritme, situata do të përkeqësohet, pasi si që thashë pak më parë, sot kemi plot 28 raste të prekur me COVID-19 në qytetin e Durrës, është një numër, le të themi, rekord. Asnjëherë tjetër Durrësi nuk ka konfirmuar në arkun e 24 orëve një numër të lartë, pra 48, jo 38. Që të korrigjojmë pak titrën, 48, jo 38, sepse kishim njoftimin për 38 më herët. Në fakt e konfirmuam vetëm pak çaste më parë këtë shifër, Juli, pasi jemi pikërisht këtu pranë shëndetit publik në Durrës, ku është edhe shërbimi epidemiologjik, patim kontakt me drejtuesit e këtij institucioni, të cilët na konfirmuan se janë 48 raste për gjatë 24 orëve të fundit. Faktikisht ka edhe një kjo has edhe pak debat përsa i përket këtyre orareve që themi gjatë 24 orëve të fundit, sepse nuk janë vetëm të gjatë 24 orëve të fundit kjo shifër, sepse shifrat grumbullohen, sepse janë disa le themi laborator këtu në qytetin e Durrës që kanë të drejtën për të kryer testimet e tamponeve dhe këto lidhen le themi raportojnë në Tiranë dhe pastaj numri kemi ndërprerje sinjalit me Durrësin.
me Leonida Musaj. Mirë, ishte i qartë gjithsesi, kjo është situata në qytetin e Durrësit. 48 është numri i prekurve në 24 orë të fundit, prej cilve 2 janë nxënës të një shkolle të mesme të shkollës bujqësore. Ndërkohë do të vazhdojmë të vetemi me... Po, jemi rikthyer me Leon. Leo, të lutem, me që nëse jemi rikthyer në lidhje, Leo, më dëgjon besoj? Të lutem, nëse ke mundësi, se më thej që je tek... Ajo godina që ke pas të je është shëndetit publik, apo jo, Instituti Shëndetit Publik në Durrës. E ke mundësi në talvizësh kamera dhe ne ta shojmë pak më qartë, sepse pamja që shojmë vetëm një institucioni shëndetësor nuk i përngjet. Në fakt, dhe mendimin e operatorit do të fokusojmë sa të mundësim. Pra, ky është laboratori mikrobiologjik i analizave këtu në qytetin e Durrësit. Këtu kryen edhe tamponat e personave të cilën ndjenin shqetësime ose simptoma të ngjashme me atë COVID-19 dhe paraqiten këtu qoftë për të kryer analizat e tjera, por qoftë edhe për të kryer për të bërë testimin e tamponit. Ndërkohë që pjesa tjetër është grupi i ekspertëve të cilët janë të shtrirë tashmë në teren për të gjurmuar rastet të cilat kanë nevojë për të kryer tamponin. Pra ky është laboratori mikrobiologjik, analiza thot aty. Shumë lagështi dhe shumë myk duket. Godin, nuk e di. Ndoshta do kesh mundësi të na përcjellësh më vonë. Në fakt nuk është kjo drejtoria e përgjithshme e shëndetit publik. Jo, nuk po flasim për zyrat. Zyrat natyrisht janë komode. Po flas aty ku bën analizat. E kam të qartë. Prandaj dhe citova që është laboratori. Siç e shikoni, lagështir, njerëz që presin këtu në ambjentet e jashtme, presin që... E qartë, këtu shkojnë... Mjekët apo dhe... Ky është ambienti steril, ku duhet të bëhen analizat. E qartë, shumë e qartë. Leo, të falenderoj. Faleminderit edhe për këtë raportim nga Durrësi.